Të me të shifru, ndërkohë, Gaz Muaxhiri është live. Që aty ku kemi prit? Dhe më thonë rezultat i punës që kemi bo 4 vjetë, qytetarët e kanë lërsu, i falenderojnë nga zemra gjithë ata që në kanë votu, edhe ata që në kanë votu, në mbeten 4 vjetë për mi bindë që duhet me në votu në zgjede tashë. Rezultatet janë numru, dhe më thonë nuk ka, çdo gjë ka përfundu në pej, jemi të e priti stokun edhe klinen, të shojmë që shpërshkojnë rezultatet në këto dy komuna ku jemi shumë të interesum, edhe uniki po shojmë, po mduke që përshkojmë balotash, kështë që prishmëri tonë atimi. Si pas rezultatet që i kemi përfundimtare, si kemi alat sakta, ne jemi të partë. Ato zi, shma të alës. I stokë edhe kini, jemi interesu të konë pasi. Po besojmë që kemi medalë mirë. Kjo procesi shumë i qete kam pa dhe gjithë, dhe më thonë duhet një falenderu qytetarët për një kulturë të lartë, po shijet që vedesimi qytetarëve edhe për votim edhe për vlerësim është rritë tjerë zakone shumë, edhe qytetarët ma nuk munden mu më manipulu, po kanë me votu në tarnë në vetëm ato që punonë edhe ata që kanë program. I falenderoj prapë edhe jërë nga zemra gjithve edhe suksese në tarnë. Jo, në besoj se është ora policore, po i falenderoj gjithve. Kështë...